Sondazhi VOTO Kush e fiton Big Brother VIP Albania 2. Vetëm një javë na ndan nga finale e madhe Big Brother VIP Albania 2. Finale është parashikuar të mbahet në datë 6 maj. Gara ka arritur në momentin e saj më kulminant pasi në shtëpi më të famshme në vend ka mbetur vetëm 4 personazha, të cilët janë më të pëlqyerit nga publiku. Këngëtari Luis Elli, Efi, Dea Michelle dhe Kristalia janë 4 finalistët, të cilët janë në garë për çmimin e madh. Post mund të votoni për personazhin tuaj të preferuar dhe atë që besoni se do të fitojë këtë edicion të Big Brother VIP Albania. Luis Elli deri më tani ka 70% të votave që ai është fituesi kryesor dhe fituesi i këtij edicioni të dytë. Më pas në vend të dytë është Efi me 15%, Kristi me 8% dhe në vend të fundit Dea Michelle me 7%. Pra, mendohet që dy persona që do të ndeshën kokë më kokë do të jetë Luizi dhe Efi, dhe sipas sondazheve Luizi është ai që fiton Big Brother VIP Albania 2.